Ne nuk jemi një kuotë. Ne jemi po aq të zonja sa çdo burrë në listën tonë. Mirë se keni ardhur në fushatën më të bukur në Shqipëri. Ka ardhur koha e të ndershmeve, ka ardhur koha e një ndryshimi të vërtetë. Tani do na shihni në çdo cep të Shqipërisë, ne jemi fut kësaj rruge dhe nuk ka kthim pas. Jepini vetes një mundësi, jepini Shqipërisë një mundësi dhe bashkohuni me ne. Partitë e vjetra ankohen shumë se s'ka të ri, por në fakt rininë e ka partia Mundësia. Në 11 maj me votën e lirë ne do t'i themi me të kuqe! Për herë të parë, zëri ynë do të dëgjohet fort, do të dëgjohet aq fort se do t'i shembi muret edhe themelet e këtij shteti oligark. Ditë më të mira do të vinë dhe unë jam i bindur që nga froni i përmbysur do të triumfojë prosperiteti. Mundësia për shqiptarët, mundësia për Shqipërinë. Unë dhe çdo kandidat i partisë Mundësia do t'i shërbejmë këtij vendi me ndershmëri dhe dinjitet. Kjo parti është për ju.